Ata rrihen shuplakët. Përderisa të fiton Kosova, stabilizohet, i gjitha institucionet që e nevojiten, atëherë armiku jonë do ta ul kokën. A për momentin, rezultati shkon gjatë vetëm Serbisë. Mirë, e kuptova. Pra, jena pak a shumë jena ndëshku edhe për popullit këtu, se neve shka jena jashtë, na ofendojnë. Po. Po e zoj, unë ve baj një pyetje. Po. Deri me 99-ën, kur patë nevojë ti, baba jam, nana jam, më thirrët. Hajde në ndihmona, na u përgjegjëm. Për çfarë arsye tash nuk kam drejt unë me zgjedh një person që më pëlqen si karakter, si shembull, ose për punën që e ka bërë. A, tash e Po, kuptova, vetëm ti ke ofendime. hallin për ofendimet që po i bajnë edhe për këto që mos me votu mërgata. Se, po, këtu më është çështja Po? ma kumilon dhe çështja është për çfarë arsye muna pengu neve pjo, na jena këtu, na kemi lind këtu. Po. Derisa deri 99 e kom dhënë përgjigjen me çka ka pas nevojë për këtë shtet. Megjithëse atëherë se kemi pas atë shtetin veç popullit që ka ekzistuar deri në frymëmarrjen e fundit. Po. Tash ti e kanë bërë një lloj lirie, nuk kem nevojë për ty, ti nuk ish ka lypë ty. Kjo ndikon familjen teme që kanë lind atje. Po. Se mos më ndola, unë e vi këtu, kum lind këtu. Po kjo ndikon familjen teme që kanë lind atje, edhe ta bojnë kanë herë marr bab apo kështu televizionin se çka thotë. S'kish ka më lyp atje, nuk është vendi yt. Po. E këtë çështje duhet më marr Parlamenti i Kosovës. Kur nuk e arrin këtë pikë, me thonë stop diaspora ose mërgata, se fjala diaspora është fjalë greke, nuk është shqiptare, po mërgata është e jonja. Pik, mas me diskutu më tepër. Po. Na kemi qenë të parët tonë pin 1965-ës, kur kush ka dalë në botën e jashtme, dhe vitë 90-a, mas vitë 90-a, këta janë populli jonë, s'kem ku shkojna. Sigurisht Ajo po. Jo mandala e mu rrugën, ti nuk i drejt, ti po ma rregullosh jetën teme si të jetoj këtu. Nuk jam do ta rregulluar. Mu sa nuk më hyn këtu në Kosovë kush fiton. A fiton Albini, a Lumiri, a tjetër, a tjetër. Po. Për neve s'ka intereson Kosova më konë stabile, me konë e qetësume, se kemi luftu për qëtë punë. Po çfarë komenti ke për ata mërgimtar që po nxitën urrejtje edhe me komente edhe me video? Po nuk dini jo që të mërgimtar, kush janë ata mërgimtar, kush mund të thënë dikush që del në Facebook, se Facebooki i sotit, na shumica, sidomos.